të rinj shqiptar që shkojnë në Siri dhe luftojnë krah rebelve kundër regjimit të Bashar al-Assad, po mashtrohen në emër të fesë islame. Ka qenë ky reagimi mufti së Koçës një ditë pas denoncimit në News 24 të rastit të 26-vjeçarit Ervis Alini nga fshati Leshnici Pogradecit, familjarët e të cilit hedhin dyshime se ai dhe të tjerë të rinj pogradecar janë mashtruar në emër të fesë në një xhami në kryeqytet dhe më pas janë dërguar të luftojnë në Siri. Kreu i mëftinis në qytetin juglindor, Haxhi Qazi Muça, sjaron se janë disa sekte fetare që predikojnë për gjihat në Siri. Ka sekte sa të duash që dalin predikojnë, por me ne nuk bashkëpunojnë. Me ne si komunitet nuk kemi bashkëpunim fare. Bile këta që kanë shkuar fështiat, unë mendoj që janë as teologë të mirëfillt. Ishtë adja është për mbrojtjen e familjes, ishtë adja është në ratë parës për fejnë, në ratë dytë për familjen, për kombin, për këto. Biseda që kemë verne me teologët të mirë filtë, nuk e shuajnë ishtë adja këtë luftin e Siris. Drejtuesit e komunitetit musliman në Shqipëri janë të pafuqishëm për të ndaluar këtë fenomen, ndaj kërkohet ndërhyrja e organeve përkatëse. Sipas të dhënave, vetëm në fshatin Leshnis të Pogradecit kanë shkuar të organizuar në Siri 4 të rinj. Pas ditën e së diellës në Siri, mbeti i vrarë 28-vjeçari Bledar Hamza, banor i po të njëjtit fshat.